ndërsa procesi i vetë deklarimeve të ndërtimeve pa leje është mbyllur në fund të muajit kaluar, rezulton se në total në Shqipëri kemi rreth 427.000 ndërtime pa leje të ndërtuara në 22 vitet e fundit dhe të vetë deklaruara nga qytetarët nga momenti i krijimit të Aloiznit deri më 31 janar të këtij viti. Faza e fundit e vetë deklarimeve nga qytetarët u hap në shtator të vitit të kaluar deri në fund të vitit, për të shtyrë më pas edhe me një muaj deri në 31 janar të vitit 2015. Vetëm gjatë kësaj faze të fundit u deklarua në shkallë vendi rreth 155.000 ndërtime të ndryshme pa leje. Rekordin e mban Tirana me rreth 35.700 ndërtime të reja pa leje. Ndërkohë Durrësi si qark renditet i dyti me rreth 25.000 ndërtime të reja pa leje. Bëhet fjalë për vetë deklarime të ndërtimeve pa leje të papërfshira në procesin e legalizimeve gjatë viteve të kaluara. Tashmë me mbylljen e procesit të vetë deklarimeve pranë Aloiznit, në bazë të ligjit çdo ndërtim pa leje konsiderohet shkelje e ligjit dhe i nënshtrohet procesit të shembjes. Ligji jep fund ndërtimeve vende pa vend dhe kaosit urbanistik, ku parashikohen sanksione të ashpra penale me burg. Kështu, rrezikon deri në 5 vite burg kushdo që ndërton pa leje dhe 3 vite burg për çdo i cili ndihmon në sipërmarrje shërbimi apo në ngritjen e çdo ndërtimi pa leje në territorin e Republikës së Shqipërisë.